Jemi në këndin e intervistës, sot do të diskutojmë një temë delikate, si që është ajo e pronave. Me mua në studio është Alma Hicka, avokate e përgjithshme e shtetit. Mirë se erdhët në studio. Mirë se ju gjeta. Zonja Hicka, gjykata kushtetuese i hapi dritën jeshile ligjit të ri të pronave në fakt, duke u mjaftuar vetëm me shfuqizimin e dy pikave të nenit të 6, ku edhe përcaktohet metodologjia e vlerësimit. Cili është komenti juaj? Ne po shpresojmë atë që ju po thoni, që gjykata kushtetuese më në fund t'i hap dritën jeshile zbatimit të ligjit mbi pronat si një ligj i cili është i shumë pritur për t'u zbatuar prej 25 vitesh tashmë. Kjo pritshmëri është sidomos kundrejt pronarëve më shumë se sa ndaj qeverisë. Kjo ishte detyra ose misioni që ka patur qeveria i ngarkuar nga gjykata e Strasburgut në vendimin pilot Manusha Qeputo, që të ndërtonte një mekanizëm efektiv, duke gjetur gjithashtu një formulë të thjeshtë, të lehtë për t'u zbatuar, e cila të bënte të mundur fillimin e ekzekutimit të vendimeve të kompensimit të pronave, të cilat ishin dhënë për 25 vite nga organet administrative dhe gjyqësore në shtetin shqiptar, por që asnjëherë nuk ishin ekzekutuar. Dua të them që nga analiza që ju bë të gjithë procesit, ka qenë një punë jashtëzakonisht voluminoze e bërë në agjensinë në atë kohë të kthimit dhe kompensimit të pronave dhe sot agjensinë e trajtimit të pronave, për të identifikuar dosjet, për të nxjerrë të dhënat dhe për të arritur në një rezultat siç ishte ky me anë të këtij ligji. Kështu që ajo që mbetet dhe që shpresohet nga gjithë është që ligjit filloj të bëhet i prekshëm, pra të filloj të zbatohet tashmë nga agjensia e cila ka filluar punën e parë me rezultate shumë të mira. Kështu që ne po shpresojmë që vendimi i arsyetuar i gjykatës kushtetuese të jetë sa më shpejt i disponushëm për publikun në mënyrë që të gjithë të jemi të qartë për arsyet të cilat kanë çuar gjykatën kushtetuese në dhënien e këtij vendimi dhe që mos të bëhet pengesë në zbatimin e këtij ligji i cili është kaq i vështirë dhe është rezultati një pune 3-vjeçare i ekspertëve shqiptar dhe i ekspertëve ndërkombëtar mbi këtë çështje. Duke qenë se jemi këtu dhe ju siç e thatë nuk është zbardhur ende argumentet që ka përdorur pra gjykata kushtetuese, por ndërkohë kemi mësuar opinionin pozitiv të Komisionit Venecias, por sipas jush a është reflektuar ky opinion i Komisionit Venecias pozitiv e theksojmë në vendimin e gjykatës kushtetuese? Unë besoj që opinioni i Komisionit Venecias ka qenë determinant në marrjen e vendimit nga gjykata kushtetuese, pasi parimet që zbatohen nga Komisioni Venecias dhe parimet që zbatohen nga gjykata kushtetuese janë ndërkombëtare, janë të barabarta. Edhe praktika e deritanishme e gjykatës kushtetuese në çështjet e pronave është konsideruar në ndërtimin e këtij mekanizmi, i cili funksionon si një i tërë. Pra, është një mekanizëm, është një formulë dhe ai mund të funksionojë nëse të gjitha hallkat janë të përputhura. Të kujtojmë këtu që kemi afate, kemi detyrime të agjensisë për të përfunduar procesin dhe të kujtojmë këtu që bëhet fjalë për rreth 40.000 vendime që dhe opinioni i Komisionit Venecias i ka nxjerrë në pa, të cilat duhet të ekzekutohen nga autoritetet shqiptare. Pra, për një proces shumë të madh dhe me një interes shumë të madh publik. Se sa është reflektuar opinioni i Komisionit Venecias në vendimarrjen e gjykatës kushtetuese, këtë ne do të mund ta shohim me qartësi vetëm kur të bëhet zbardhja e vendimit, siç e quajmë ne. Pra, kur gjykata kushtetuese të përcaktoj ose të japi dhe arsyet pas vendimarrjes saj. Sigurisht që edhe shqetësim, edhe shfuqizimi i këtyre dy pikave ka sjell shqetësim, pavarësisht se formula e kompensimit të ruhet. Pse por them, a do të sjell ndryshime në ligj, le të themi? Pse them që ka sjell shqetësim? Them që ka sjell shqetësim sepse kemi të bëjmë me një shfuqizim, kemi të bëjmë me një mekanizëm i cili ka shumë hallka dhe nëse ti shkëput një hallk diku, duhet të shohim se çfarë impakti kjo ka mbi mekanizmin. Në fakt, nga vendimarrja e gjykatës kushtetuese, pra shpallja vetëm e dispozitivit, nuk jemi në gjendje të bëjmë vlerësimin tërësor se sa po themi ka futur duar gjykata kushtetuese në mekanizmin e ndërtuar. Dhe këtë do ta kuptojmë vetëm kur gjykata kushtetuese t'i jap argumentat. Me kaq sa shohim nga dispozitivi, me aq sa unë e njoh ligjin dhe ju siguroj që e njoh mjaft mirë, sepse po punojmë mbi këtë ligj për 3 vite me radhë,
Gjykata kushtetuese mund të mos ketë prekur fare mekanizmin e ndërtuar nga qeveria në këtë rast, dhe ai mund të jetë lehtësisht i zbatueshëm. Pra pikat që ka shfuqizuar gjykata kushtetuese janë në fakt të konfirmuara në disa nene të tjera, të cilat gjithashtu u morën në shqyrtim nga gjykata kushtetuese dhe nuk u shfuqizuan. Pra, ligji ka një ide pas, ka një mënyrë se si është ndërtuar dhe kjo reflektohet përgjatë gjithë ligjit dhe jo vetëm në dy pika të nenit 6 që janë shfuqizuar. Për shembull, gjykata kushtetuese mund t'i ketë shfuqizuar këto pika edhe vetëm sepse ato mund të kenë qenë konfuze, pra të krijonin paqartësi në zbatim dhe kjo është dhe një arsye pse gjykata kushtetuese e shfuqizon ligjin. Prandaj të mos spekulojmë mbi arsyet e gjykatës kushtetuese, po t'i lexojmë këto arsye dhe të shohim nëse ato e kanë prekur vërtet mekanizmin ashtu siç thuhet nga disa faktorë të cilët dalin në media, apo ato nuk e kanë prekur as pak mekanizmin dhe ashtu siç është ligji është lehtësisht i zbatueshëm pavarësisht shfuqizimeve të dy pikave nga gjykata kushtetuese. Gjithë të letë ndalimi pak tek detajt ose te pikat e shfuqizuara. Nuk e di këto pika pra prekin të gjitha dosjet, prekin dosjet, le të themi 26.000 janë ato me vendim të prerë, në mos gapoj, apo edhe dosjet 11.000 të tjera që janë në proces të shqyrtimi. Unë ju falenderoj që më lejoni ta sqaroj këtë pjesë, sepse është shumë e rëndësishme. Dhe përpara kësaj do doja në fakt të bëja një parantezë dhe ndoshta do t'ju marr disa sekonda me këtë çështje. Fillimisht ne duhet kuptojmë se çfarë është ligji për kthim kompensimin e pronave deri tani dhe kompensimi sipas këtij ligji. Ky legjislacion i vendosur jo vetëm nga shteti shqiptar, por në përgjithësi nga të gjitha vendet të cilat dolën nga diktaturat komuniste, është një ligj i cili ka për qëllim të riparojë një padrejtësi që është bërë në përgjatë asaj periudhe dhe kryesisht në vitet 45. Pra, përpara 70 vitesh, po themi, u shpronësuan pa të drejtë pronarët dhe ajo që duhet theksuar është që shpronësimi ka ndodhur. Pra, nuk kemi më pronar, kemi një shpronësim. Dhe për shkak se ky shpronësim ishte i padrejt, atëherë u nxorën ligje për riparimin e kësaj padrejtësie, ashtu siç u nxorën ligje për pagimin e ishte për ndjekurve politike etj. Pra, vendet të cilat dolën nga diktatura duhet të kuptojnë që nëse janë bërë padrejtësi gjatë një sistemi, një çmim do të paguhet për këto padrejtësi. E njëjta gjë ndodh dhe me padrejtësinë që u bë për pronat. Në riparim të kësaj padrejtësie u vendos legjislacioni për kthim kompensimin e pronave. Dhe ajo çështje për të cilën, po themi, politika në 25 vite ka qenë dakord, është që një riparim duhet bërë kësaj klase. Pra kjo klasë në atë kohë politike, e cila pësoj një dëm, duhet të ketë një zhdëmtim. Ajo për të cilën asnjëherë nuk është folur dhe asnjëherë nuk është marrë një vendim i qartë është masa e kompensimit. Pra sa do të kompensohen ky grup shoqëror dhe sa do të paguaj për këtë padrejtësi bërë këtij grupi shoqëror përpara 70 vitesh shoqëria sot. Pra sa do të paguajmë ne për këtë çështje. Asnjëherë kjo nuk u bë e qartë nga legjislacioni në 25 vite. Dhe vetëm sot me këtë ligj kjo bëhet e qartë, pra sa do të jetë masa e kompensimit. Dhe për të thënë të gjithë të vërtetën, dhe jo vetëm një pjesë të saj, ish pronarët ose grupet e interesit në fakt nuk kontestuan të gjithë mekanizmin në tërësinë e vet, por kontestuan vetëm masën e kompensimit. Pra, se sa para ata do merrnin nga shteti shqiptar. Sigurisht që të gjithë ata që do të marrin një çmim ose një dëmshpërblim, sigurisht janë të interesuar për se sa para do marrin, siç ju për shembull ose unë jemi të interesuar se sa është paga në një vend puni që punojmë. Por ama nga ana tjetër, sigurisht që kjo është një marrëveshje, pra do balancohen interesat. Dhe këtu kemi nga njëra anë interesin për të ekzekutuar 40.000 vendime, dhe nga ana tjetër interesin e pronarëve për të marrë sigurisht shumën sa më madhe që të jetë e mundur. Dhe këtu dalim tek ajo që është e mundur. A është e mundur që të kompensohen pronarët për atë që pretendojnë ata? Dhe ajo që pretendojnë ata është çmimi sot i pronës së tyre. Pastaj dalim në anën tjetër, nëse është e drejtë që të kompensohen me çmimin e sotëm kur në fakt janë shpronësuar para 70 vitesh? Pra, edhe nëse do të ishin paguar atëherë, çfarë çmimi do të kishin marrë,
dhe sa duhet shoqëria shqiptare të paguaj për këtë padrejtësi që është bërë 70 vite më pas. Pikërisht këtë ka bërë ligji. Ligji ka bërë balancën e drejtë ndërmjet të gjithë këtyre interesave për herë të parë në legjislacionin shqiptar dhe ka nxjerrë një formulë e cila është shumë e thjeshtë për të zbatuar. Pra, sot secili nga ishpronarët e di se sa para do të marri në këmbim të së drejtës së tij. Dhe i kthehem përsëri asaj që nisa. Këtu diskutimi ka qenë vetëm sa para do të marrim, një nga çështjet e diskutuara dhe e dyta, nëse do të vazhdohet akoma me kthimin apo jo. Pra, kthimi fizik të pronës. Me kthimin fizik të pronës, për hir të së vërtetës ne kemi ndarë gjithmonë me ishpronarët dhe me grupet e interesit që legjislacioni i parë që bëri qeveria dhe që paraqiti ekspertëve në Strasburg e parashikonte ruajtjen e kthimit ashtu siç ishte në ligjin e mëparshëm. Pra aty ku ishte e mundur prona të kthehej lirë. Por qeveria duhet të bënte shumë llogari dhe duhet të ndërtonte një mekanizëm i cili ishte efektiv, pra i zbatueshëm për afatet kohore në të cilat u parashikuara në ligj. Pra nuk pranohet më një ligj i cili e lë të hapur, jo po e marrim, nëse do ta marrim sot, s'ka gjë e marrim nesër, po e morëm mirë, po se morëm shkojmë në gjykatë e të tjera zvarritje si këto. Këtyre duhet i vinte fundi. Më shumë ju kërkua qeverisë të jepte, më në fund duhet i vinte fundi. Më shumë ju kërkua qeverisë të jepte garanci procedurale që procesi do të përfundonte, se sa masa e kompensimit. Masa e kompensimit sigurisht që është një kërkesë shumë e rëndësishme, por ashtu siç parashikoi nga neni 1 protokolli 1 i Konventës Europiane për të drejtat e njerëzit, kjo mas kompensimi si duhet balancuar me interesin publik, pra me aftësit dhe mundësit e shtetit shqiptar dhe shoqërisë shqiptare për t'i paguar. Dhe i kthehemi dhe njëherë faktit dhe rrethanave ekonomike. Nëse ky ligj prekte dhe dosjet, duhet maseroni dhe këtë pikë. Çfarë prek shfuqizimi nga gjykata kushtetuese? Nëse më pyesni si një juriste, unë do t'ju thosha që nuk prek asgjë. Në detyrën time, si avokati përgjithshëm i shtetit, jam e detyruar të konsideroj të gjitha mundësit. Dhe them që sa do të prek ky ligj, nuk varet nga dispozitivi që ka shpallur gjykata kushtetuese, po varet nga arsyetimi që përdor. Në qoftë se gjykata kushtetuese do të thotë që ne do të lejojmë kthimin 100% ashtu siç ishte në ligjin e vjetër, sigurisht që kjo e hedh në erë të tër mekanizmin. Pse? Pse e paraveprueshme? Prapavepruese. Jo, nuk ka fuqi prapavepruese dhe nuk është ky diskutimi. Diskutimi që bëhet është ky. Pse themi që e hedh në erë? Siç ja u thash, ne ja paraqitëm këtë variant Strasburgut. Varianti i parë i qeverisë ishte ky, që të mbetej në fuqi kthimi në 100% edhe aty ku kishte ndryshim të zërit kadastral. Dhe sigurisht ajo që u tha ishte ajo që ne e dinim paraprakisht, por që donim ta dëgjonim nga një vlerësues i pavarur. Që do të thotë që për ato raste kur prona me ndryshim zëri kadastral është e zënë, sepse mund të ketë një rrugë apo një ndërtesë publike, atëherë ne do shkojmë me kompensim sipas formulës së ligjit. Ndërsa kur është e lirë, ne do të shkonim me kthimin fizik dhe kjo do thoshte të trajtoje këto dy raste në mënyrë të barabartë. Ligji parashikon edhe sot atë që ju e quani kthim 100%, por që ne pronës, por që ne është e lirë në momentin kur është e lirë. Pikërisht, por që ne e kemi quajtur ligj kompensimi fizik i pronës. Pse është quajtur kështu? Ja t'ju bëj një shembull shumë të thjeshtë. Nëse juve do të kishit patur një pronë prej 5000 metër katror në pazarin e ri apo të vjetër në Tiranë. A do të pranoni që të merrni 5000 metër katror në dajt? Sigurisht që jo, sepse ju do thoshi që vlera e pronës time në pazarin e ri nuk është e njëjtë ose nuk ishte e njëjtë dhe s'ka qenë asnjëherë e njëjtë me 5000 metër katror në dajt. Pra, çështja e zhdëmtimit ose e dhënjes së vlerës nuk lidhet me sipërfaqen se sa sipërfaqe ti ke patur, po se çfarë vlere ka patur kjo pronë që ti ke këtë sipërfaqe. Prandaj nëse juve nuk do të pranoni të merrni 5000 metër katror në dajt, pse shteti
për 5000 metër katror që juve keni patur në dajt, duhet ju paguaj sikur e keni patur në pazarin e ri. Kjo ka qenë balanca që është bërë për herë të parë me këtë ligj dhe balanca e cila do të shmangte në të ardhmen edhe gjithë problematikat, çështjet në gjykata, zvarritjet e tjerë e tjerë. Sepse nëse do të ishte e qartë për ishpronarët që ata do të marrin të njëjtën vlerë, qoftë kjo në pronë, qoftë kjo në të para, atëherë ata nuk kanë pse ta zvarrisin procesin, nuk kanë pse të drejtojnë gjykatave, nuk kanë pse të apelojnë. Qëllimi i ligjit ka qenë të trajtohen në mënyrë të barabartë të gjithë pronarët. Dhe varianti i parë që u dërgua i tillë në Strasburg u rrëzua nga ekspertët e Komitetit të Ministrave, Departamentit Ekzekutimit të Vendimeve, sepse i trajtonte palët në mënyrë të pabarabartë. Për këtë unë them që gjykata kushtetuese, unë nuk besoj që gjykata kushtetuese ka ecur me këtë zgjidhje. Pra, dispozitivi gjykatës kushtetuese nuk më sugjeron që gjykata kushtetuese ka patur për qëllim të lërë kthimin ashtu siç ka qenë më parë. Pse e them këtë? E them edhe sepse mendimi i Komisionit të Venecias është shumë i qartë. Pra, nga njëra anë, ishpronarët kanë pretenduar që siguria juridike cënohej për shkak se ndryshonin rregullat mbi kthimin, dhe kjo pyetje ju parashtrua Komisionit të Venecias, dhe Komisioni i Venecias qartazi, ashtu siç e kishte thënë dhe gjykata e Strasburgut, tha që jo, në këto rast nuk kemi cënim të sigurisë juridike. Dhe kjo ishte një përgjigje tërsisht e qartë dhe e pa interpretueshme. Çfarë impakti pati ky vendim pozitiv i Komisionit të Venecias dhe si po shkon implementimi i paketës së re ligjore? Unë kam informacion që ATP-ja po vazhdon me implementimin e ligjit mjaft mirë. Të paktën deri në daljen e vendimit të gjykatës kushtetuese dhe unë do të inkurajoja që të vazhdonin, pasi në vlerësimin tim vendimi i gjykatës kushtetuese nuk është ai që pretendohet të na shitet nëpërmjet mediave. Që do të thotë? Që do të thotë që vendimi i gjykatës kushtetuese nuk ka bërë një ndryshim thelbësor në mekanizëm. Unë shpresoj që këtë do ta lexojmë dhe në arsyetimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Çfarë ndodh deri në leximin e arsyetimit? Ka ndonjë bllokim të ligjit në implementim të saj, ka pasoja kjo gjë? Le të themi që sigurisht arsyetimi i vendimit të gjykatës kushtetuese në një farë mënyre ka sjellë një ngrirje ndërmjet nesh. Pra ne të gjithë jemi në ankth për ta lexuar arsyet e vendimarrjes së gjykatës kushtetuese dhe për të parë se sa kjo ndikon mbi mekanizmin, sepse siç u thash, mekanizmi është një i tërë, nuk është vetëm formula, nuk është vetëm kthimi, por është qëllimi për trajtuar në mënyrë të barabartë të gjitha të 40.000 dosje, të gjitha ata që do të jenë pjesë e procesit, pa e lënë atë proces të zvarritet dyerve të gjykatave apo që për një subjekt të jetë ndryshe masa e kompensimit dhe për një tjetër të jetë ndryshe. Jo, më në fund le të jetë e barabartë për të gjithë sipas vlerës që ka patur prona e tyre. Ka pasur interes nga ana e pronarëve ose ishpronarët tashmë siç njihen gjerësisht për shkak se ata e kanë kontestuar fort skemën e re? Sigurisht që ka patur interes nga ana e tyre. Unë di që ata kanë qenë që një pjesë shumë e madhe e tyre janë të interesuar për procesin. Pra, ajo që ne dëgjojmë publikisht për kontestimin nuk është në fakt ajo që ndodh me procesin. Këta pronarë ose ishpronarë të cilët preken nga ndryshimi i zërit kadastral janë kryesisht në zonën e Tiranës, për shkak se Tirana është ajo që u zgjerua më shumë, dhe janë në një përqindje shumë më të vogël se sa pronarët të cilët nuk preken fare dhe me zi po presin implementimin e ligjit dhe që për herë të partë fillojnë të prekin diçka nga prona e tyre. Ndërkohë, Ministri i Drejtësisë, Zoti Manjani, deklaroi se nëse një vendim i gjykatës kushtetuese do të pezullonte apo do të bllokonte ligjin e ri, për pronat dhe për ishpronarët, do të kishte pasoja shumë të rënda. Nga ana tjetër, duket se ka ende një luftë të hapur mes disa institucioneve, por kujtojmë këtu që shoqatat kanë deklaruar se do ta çojnë ligjin deri në Strasburg. Nëse ndodh kjo, ka pasoja nëse shkon vërtet pra ankimimi deri në Strasburg? Ligji është në Strasburg. Ligji është një përgjigje e qeverisë shqiptare ndaj kërkesës së gjykatës së Strasburgut për të ndërtuar një mekanizëm efektiv të brendshëm. Sot ne kemi në Strasburg, më falni,
84 dosje të cilat vlerësojnë në një pretendim nga ishpronarët prej 630 milion euro. Dhe vetëm me formulën e re, ajo është prej 26.4 milion euro, ashtu si vlerësohet nga qeveria. Pra, impakti i ligjit është i jashtëzakonshëm edhe për dosjet në shqyrtim në gjykatën e Strasburgut. Si është vlerësuar? Ata kanë pretendime tona. Skema e rele, themi. Ne kemi vlerësuar me formulën e ligjit të ri. Pra, është me një impakt i jashtëzakonshëm financiar vazhdimi i vendimarrjes nga gjykata e Strasburgut. Po të kemi në konsiderat buxhetin e shtetit dhe mundësitë financiare të shtetit shqiptar, një hedhje poshtë e ligjit nga gjykata kushtetuese do të thotë një vazhdim i vendimarrjes së gjykatës së Strasburgut, do të thotë që shumë shpejt ne të përballemi me një detyrim të tillë që unë ja u përmenda në vlera, minimalisht 46 milion euro për t'u paguar me një herë kundrejt pronarëve. Pra, situata për buxhetin e shtetit është shumë e rënduar nëse skema e paraqitur nga ky ligj do të hidhej poshtë nga gjykata kushtetuese, sepse ne po presim kalimin e ligjit në gjykatën kushtetuese në mënyrë që pastaj t'ia paraqesim atë gjykatës së Strasburgut. Edhe gjykata e Strasburgut po pret vendimarrjen e gjykatës kushtetuese. Biles ne në mënyrë informale kam filluar tashmë sepse zyra e avokatit të përgjithshëm shtetit mban dhe komunikimet me gjykatën e Strasburgut dhe me departamentin e ekzekutimit vendimeve dhe ata kanë filluar që sot të pyesin edhe informalisht që çfarë impakti ka vendimarrja e gjykatës kushtetuese mbi ligjin. Kështu që sigurisht ne jemi shumë të shqetësuar për të parë ose shumë të shqetësuar në ankth për të parë se cili do të jetë arsyetimi përfundimtar i gjykatës kushtetuese, sepse kjo ka pasoj jo vetëm mbi procesin këtu të brendshëm, por dhe mbi ato të cilat janë dosjet pezull dhe që priten me një faturë të jashtëzakonshme financiare për shtetin shqiptar. Nëse nuk gaboj, më korrigjoni, janë 20 milion dollar që ka paguar, që ka qenë fatura pra për shtetin për kompensimin e pronarëve dhe duket shifër i lartë le të themi për buxhetin e shtetit, por sa do të jetë le të themi deri në fund të procesit kjo faturë? Që për një vit 20 milion dollar, ju sa keni menduar që mund të ligji ka një faturë financiare, po ka edhe një faturë kompensimi e cila është në tokë. Pra, barë ose pjesën më të madhe të kompensimit nuk e mban buxheti i shtetit me anë të një kompensimi financiar, sepse kjo do të ishte e pamundur. Edhe kjo ka qenë dhe një nga udhëzimet e gjykatës Strasburgut. Është dhe kjo arsyeja pse në për dosjet e reja të patrajtuara u ruajt si përparësi kompensimi fizik në tokën e ishpronarit. Pra, që aty ku ishte mundur, në vlerën e përcaktuar nga ligji, toka të jepej fizikisht. Unë dua të them edhe diçka tjetër, sa i takon pikës 5, nëse kemi edhe disa sekonda. Pak sekonda. Pika 5 e ligjit ka patur një qëllim shumë specifik në favor të pronarëve. Këtu është komentuar publikisht që pika 5 e neni 6 do të bëjë obez shtetin shqiptar, sepse shteti shqiptar do të marri pronat e pronarëve dhe do t'i përdori për vete në një mënyrë tërsisht të papërgjegjshme. Në fakt, pika 5 e ligjit ka patur për qëllim që prona e cila dilte e tepërt të mund të kaloj automatikisht në fondin e kompensimit. Pra, nëse sot fondi kompensimit ushqehet vetëm me vendimet të Këshillit të Ministrave në një procedurë të stergjatur dhe që shpesh herë të vështirë për të përfshirë në fondin e kompensimit, në pikën 5 të nenit 6, ajo pronë kalonte automatikisht në fond. Dhe kjo do të thoshte që në qofë se një pronar kishte një vendim tjetër kompensimi, ai mund të aprofitonte përsëri pronën e vetë me anë të ankandeve. Dhe mua më vjen keq nëse kjo është shkëputur nga ligji. Zonja Icka, unë falenderoj që ishit në studio. Faleminderit.